shoqërore, duke kthyer tani modelin e ndërtimit në model të ndërtimit në masë të shtëpive sociale, të shtëpive për ata që nuk kanë mundësi, qofshin më të varfër, qofshin dhe të rinj, që martohen dhe me drejt duan të bëjnë ato që kam bërë unë që kur isha i vogël, se ju dini jam martuar i vogël. Nuk duan të jetojnë me vjerrin dhe me vjerr. Duan një shtëpi për vetë. Urgjenca kombëtare me flotën e saj të kompletuar sipas standardeve më të larta bashkëkohore, me sistemin e saj të digitalizuar, me qendrën e saj teknologjike të administrimit dhe të regjistrimit të 625.000 thirrjeve në vit. Ku çdo kush mund të verifikojë komunikimin mes atij që thret dhe urgjencës që përgjigjet, dhe askush nuk mund të hedhë më akuza në ajër, si dhe organizimit dhe mbikëqyrjes në kohë reale të 140.000 misioneve urgjente vjetore në banesë, përbën sot vetëm një prej shembujve më kuptim plot të një transformimi në shëndetësi që vazhdon çdo ditë, të cilin pandemia e përshpejtoi fal kundërpërgjigjes sonë adekuate ndaj një agresioni të befasishëm. Janë panumërt shembujt e transformimit sistemit tonë të kujdesit shëndetësor, të panumërt. Por ky mandat është vendimtar për diçka themelore, për një ndryshim që është pjesa e rëndësishme e munguar e stërës dhe që i pengon shumë njerëz ta pranojnë të gjithë pjesën tjetër. Jetësimi i autonomisë spitalore, i cili është kushti domosdoshëm për ta zhbërë korrupsionin ende problematik të bluzave të bardha. Dhe duke pasur gjithë këtë infrastrukturë të re që do të vazhdojë të ngrihet, dhe një sistem shërbimi autonom që do të thotë, duke e kthyer